Rronjë, më shumë lajme nga Kosova, Maqedonia dhe rajoni, për të sjellë më afër shqiptarët me njëri tjetrin. Top News, informohu i pari. Ish ministri i punëve të jashtme të Kosovës Skënder Hyseni tha se Kosova duhet të jetë kusht për integrimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. I shefi i diplomacisë së Kosovës deklaroi se shteti i Kosovës aktualisht ka një diplomaci të ngathët dhe jo aktive. Diplomacia që po ndjek Republika e Kosovës është inerte, ad hoc, e ngathët dhe jo aktive. Është e domosdoshme një marrëveshje përmbajtësore për normalizimin e raporteve me Republikën e Serbisë. Prandaj inkurajoi qeverinë e Kosovës që të insistojë në zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri tani me Beogradin, deklaroi Hyseni për gazetën Epoka e Re. Ai tha se ende nuk po shihet zbatimi i marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe kjo mund të paraqesë probleme. Sipas tij, pala kosovare duhet ta vendosë njohjen nga Serbia si një kusht të pandryshueshëm tek Bashkimi Evropian. Ai tha se me diplomacinë aktuale të Kosovës nuk pritet ndryshim në qëndrimin e 5 vendeve të BE-s që nuk e kanë njohur shtetin e ri, ndërsa përmendi edhe rezolutën 1244 si një pengesë për antarësimin e Kosovës në OKB. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić shpret përgjigjen e autoriteteve të Prishtinës zyrtare që të vizitojë Kosovën gjatë fundjavës, më saktë të shtunën. Kushti të cilin Dačić duhet të respektojë për të realizuar vizitën sipas marrëveshjes më të re midis kryeministrave të dy vendeve, është që ai dhe ministrat e kabinetit të tij të mos përzihen në fushatën elektorale, por vetëm të bëjnë thirrje serbëve, sidomos atyre të veriut që të dalin në zgjedhje. Kështu shkruan gazeta kosovare Tribuna, e cila thot se nga qeveria e Kosovës ende nuk ka një konfirmim nëse do të lejohet apo jo kjo vizit. Lidhur me respektimin e kushteve të Kosovës për vizitat serbe gjatë fushatës, bazuar në qëndrimet e ministrit pa portofol për Kosovën në qeverinë serbe Aleksandar Vulin, nuk pritet që ato të respektohen. Vulin i dha haptas mbështetje listës serbe të hartuar dhe mbështetur nga qeveria serbe, e cila në këto zgjedhje komunale po garon krahas 30 listave të tjera serbe. I veshur në një uniformë që më shumë i ngjante asaj ushtarake se sa ministrore, Vulin bërriti në Kosovë për një festë të kishës ortodokse. Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar që zyrtarëve serb të ndalohet hyrja në Kosovë jo vetëm gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet lokale, por derisa Serbia të njohë Kosovën. Deputeti Glauko Njufc ka tha se Dačići dhe Nikolići duhet të ndalohet të rjetën hyrja në Kosovë, sepse kanë marrë pjesë në gjenocidin në vend. A i shtoj se vetë vendosje mbron qëndrimi që zyrtarëve serb të ndalohet hyrja në Kosovë jo vetëm gjatë fushatës, por derisa Beogradi të njohë shtetin e ri. Ndërsa shefi i grupit televizijës vetë vendosje Visar Ymeri tha se Serbia po synon pushtetin e veri të Kosovës. A i bëri thirje policisë dhe agjensisë kosovare të inteligjensës që të ruajnë sovranitetin në Kosovë. Si pas Ymerit, ardhja e Dačićit nuk ka të bëjë me lirinë e lëvizjes, por kthimin e tij lirisht në një vend ku ka bërë krime. Si e shohin ambasadat e huaja evropiane Kosovën aktualisht dhe çfarë i paralajmërojnë ato qytetarët e tyre në rast se vizitojnë Kosovën? Këto paralajmërime dhe udhëzime janë publikuar në internet në faqet informative të ambasadave të shteteve përkatëse. Austriakët për shembull paralajmërojnë se lëvizjet gjatë natës nëpër Kosovë paraqesin një rrezik të lartë. Nga ana tjetër, fqinjet e tyre gjermani këshillojnë qytetarët e tyre që të ndërmarrin masa për kujdesje për shkak të sfondit të varfërisë përhapur në Kosovë. Zvicra thotë se situata në veri të Kosovës mbetet e tensionuar dhe këshillon qytetarët e saj që të shmangin këto zona, ku mund të ndodhin incidente të motivuara etnikisht dhe trazira. Belgët nga ana tjetër paralajmërohen nga autoritetet e tyre se për shkak të ndërprerjeve të shpeshta të energjisë elektrike, cilësia higjienike e ushqimeve në dyqanet e vogla dhe restorante nuk mund të jetë sipas standardeve. Çdo ambasadë huaj ka këshillat e saj për qytetarët e vendit përkatës dhe bie në sy që komplimentat për Kosovën mungojnë. Komisioni Evropian për të pestin vit me radh ka përsëritur rekomandimin për çeljen e negociatave për Maqedoninë. Komisioneri Evropian për zgjerimin Stefan Fylle gjatë shpalosjes së raportit të progresit porositi Shkupin të krijojë kushte që vendet antare ta shqyrtojnë seriozisht rekomandimin për çeljen e negociatave. Fylle po ashtu ftoi zyrtarët Maqedonas të llogarisin çmimin e kompromisit për çështjen e emrit, por edhe çmimin e ngjecjes në procesin eurointegrues. Ai tha se mosgjidhja e problemit bilateral me Greqinë bart me vete pasoja dhe ka çmim për vendin dhe qytetarët. Menjëherë pas publikimit të raportit të progresit, edhe ambasadori i BE-s në Shkup Ajvo Orav vuri theksin tek zgjidhja e shpejtë e çështjes së emrit dhe marrëdhëniet konstruktive me fqinjet.
Për të pestën herë me radhë rekomandua që të nisin negociata dhe Komisioni Evropian përsëriti qëndrimin e tij, se fillimi i negociatave do të krijojë kushte të përshtatshme për të përmirësuar marrëdhëniet ndër fqinjësore dhe me këtë rast të zgjidhet çështja e emrit me Greqinë. Rekomandimi është i qartë dhe ky është një lajm i mirë për vendin. Në raportin e progresit, Komisioni Evropian edhe këtë vit potencoi nevojën e pavarësisë së gjyqësorit, reformat zgjedhore, luftën kundër krimit si dhe zbatimin e plotë të marrëveshjes së Ohrit. Sa i përket lirisë së medias, qeverisë së Shkupit i është kërkuar që të rikthejë dialogun me shoqatën e gazetarëve. Riad Murati, Top News, Shkup. Përpjekjet e shpëtimit vazhdojnë në Filipine, ndërkohë që numri i viktimave të tërmetit me magnitud 7.2 ball vazhdojnë të rritet. Të paktën 99 persona humbën jetën gjatë tërmetit që goditi Filipinet qendrore të martën, në një ditë feste kombëtare. Banorët kanë folur për dritje të vazhdueshme të tokës edhe mëngjesin e së mërkurës, e shumë prej tyre kanë frikë të kthehen në shtëpi. Epiqendra e tërmetit u regjistrua në ishullin Bohol, ku edhe u raportuan viktimat më të shumta dhe dëmet më të mëdha. Viktima janë regjistruar dhe në provincën Cebu, ku përveç rrugëve, tregjeve dhe ndërtesave janë dëmtuar dhe kishat historike. Guvernatori i Boholit tha se tërmeti kishte prekur të gjitha qytetet në ishull, pasi epiqendra kishte qenë pikrisht në mesin e tij. Forcat ajrore kanë shpërndarë 11 ton ndihma në zonat e prekura në Bohol, ndërkohë që zyrtarët thonë se numri i viktimave pritet të rritet ende, pasi ka akoma zona që nuk janë arritur nga skuadrat e shpëtimit. Të paktën 14 persona kanë vetur të vrarë pasi një tajfun i fuqishëm kaloi pranë kryeqytetit japonez. Tajfuni Wipa shkaktoi rrëshqitje dheu dhe përmbytje në ishullin Izu Oshima në jug të Tokios. Shumë njerëz humbën jetën pasi shtëpitë e tyre u shëmbën ose u përfshin nga rrëshqitjet e dheut. Dy persona u gjetën të pajet në afërsi të një lumi. Në impiantin e dëmtuar bërthamor të Fukushimës, operatorët nxorrën jashtë me pompa ujin e shiut në mënyrë që të evitohej mbushja e depozitave që mbanin ujë të kontaminuar. Në Tokio u anulluan një numër fluturimesh, u pezulluan shërbimet e kurudhore dhe u mbyllën edhe shkollat. Sipas Agjencisë Meteorologjike të Japonisë, bëhet fjalë për tajfunin më të fortë në 10 vite që regjistrohet në zonë. Stuhia solli me vete erëra të fuqishme dhe një sasi rekord të rreshtje shiu prej 122 mm në orë në ishullin e Izu Oshimës, rreth 120 km në jug të Tokios. Zyrtarët në ishull thanë se 13 trupat pajet ishin gjetur dhe më shumë se 50 persona mungojnë ndërkohë në apel. Tajfuni Wipa po lëviz drejt Verilindjes dhe pritet të dobësohet në vijim. Ceremonia e funeralit për kriminalin e luftës së dytë botërore, nazistin Erik Priebke në Itali është ndalur pas protestave të ashpra. Më shumë se 500 persona në qytetin albano-laciale thrisnin vrasës dhe ekzekutor dhe u përleshën me simpatizant nazist, ndërsa kivoliti kalonte në rrugë. Ish oficeri gjerman SS që ishte dënuar me burg të përjetshëm në 1998 për vrasjen e më shumë se 300 civilëve, vdiq në arrest shtëpie javën e kaluar. Vdekja e tij ndezi debatet se çfarë do të bëhej me trupin. Ndërkohë që pikpyetjet mbeten ende pasi funerali u anullua mbrëmjen e së martës. Arsyeja e saktë për ndalimin e ceremonisë është e paqartë edhe pse avokati i Priebkes, Paolo Giacchini, tha se ishte ndalur pasi autoritetet kishin penguar hyrjen e miqve dhe familjarëve. Sipas tij, funerali është një moment zije që nuk ka të bëjë as pak me politikën. Priebke ishte një nga oficerët e SS të pranishëm gjatë vrasjes së burrave dhe djemve në Guvat Ardeatine në Rom në 1944, në një represalje të urdhëruar nga Adolf Hitleri për vrasjen e 33 ushtarëve gjerman nga ana e luftëtarëve të rezistencës. Priebke vdiq në moshën 100 vjeçare dhe asnjëherë nuk kërkoi ndjesë për veprimet e tij. Në mënyrë të paprecedent, Vatikani ndaloi mbajtjen e funeralit të tij në çdo kishë katolike të Romës. Argentina, ku Priebke jetoi për afro 50 vjet përpara se të ekstradohej në Itali, refuzoi marrjen e trupit të tij. Ai ishte vendosur në resortin Bariloche në Ande dhe identiteti i vërtetë i tij u zbulua në vitin 1994. Pas ekstradimit dhe burgosjes në Itali për shkak të moshës dhe shëndetit të rënduar, ai u lejua të kryente dënimin e mbetur në arrest shtëpie në Rom. Protestuesit janë përleshur me polici në qytetet më të mëdha të Brazilit, Rio de Janeiro dhe Sao Paulo, pas marshimeve në mbështetje të mësuesve që kanë hyrë në grevë. Sapo një marshim paqësor proteste ku morën pjesë më shumë se 5000 vet në Rio mbaroi, një grup i maskuar shumë herë më i vogël sulmoi dyqanet, ndezi në flak një makinë policie dhe hodhi bomba Molotov. Përleshje pati edhe në Sao Paulo, ku dyqanet u thyen dhe u grabitën. Policia u përgjigj me gaz